Si të thua që të popullsisë thonë që në komunizmi kishte disa anë pozitive, si fjala vjen, kishte qetësinë. Të thash dhe njërë, ishte propagandë aq e fort nga në partisë së punës në atë kohë siç e kishte emrin, propaganda qeveritare, sa gjithë populli ishte i bindur që ne ishim në gjendje, një popullsi për 2 milion vetësh, të përballonim sulmet e gjithë botës. Dhe sot është atëherë e merrim seriozisht, s'kemi pse të ishemi hipokritë, por sot duket çmenduri. Çmendurinë infinit. Me këto krijovi idenë duke ndërtuar bunkerë, duke bërë tunele, krijovi idenë në popull që ne ishim të aftë për të përballuar sulmet nga jashtë. A paranoid schizophrenic who becomes the leader of a country and builds thousands of bunkers under some presumed threat and makes the entire population believe that Albania is in danger and we have to protect it because it's the most powerful country in the world, and that he's going to secure everybody's livelihood, and they don't know any better. Right? And so they start to trust him. You trust that person who's saying they're going to take care of you from some perceived danger, whether or not the danger is real. And obviously we know the danger wasn't real at all. Se të thash, Enver Hoxha ishte për tërë shtetin shqiptar, si ikonë që theshim ne, do me thënë si mbret. Shqipëria ka qenë me izoluar nga të tërë këto shtete. Unë s'kisha shumë frikë. Unë flis një edhe ajre, unë thesha si do më marrin në njerë në burke dhe mua, po jo. E flis një të drejten që kisha. Sjellë kishim neve, nuk kujtomin Zotë, në më thënë, Zotë nuk kujtoshe. Që iku Xhaxhaj që oratik Xhaxhaj, atëre në sekuestruan terë komplet. Me bakti, me kusi, me levence, me tenxhere, me të tërë. Florenca, Bode, bie 1943 jam lindur. Emrin e kam Florenca Bode. Florenca Bode. Ke lindur në fshatin Rakick? Rakick. Martuar Rakick. Edhe e martuar këtu. Rakick e do vdes Rakick. U martova, mora burrin, burri jeme kishte biografinë të keqe, kishte të vëllain të ratisur. E ka patur sekretar partie në Maliq, pastaj u aratis. Iku vajti në Turqi. Unë u martova këtu e morac, si apo qysh në shkovi jeta. Ha. Ardhi puna, bera 2 fëmijë. Xhaxhana më marrë burk. Arrestuan, po Xhaxhana marrë burk. Për çfarë arsye? Për arsye valla, agitacion për propagandë. Mora zes, Piringu e kam patur. Piring. Në çfarë viti ke lindur? 1953, 20 nëntor. Në Bilisht kam lindur, kur bëm 3 vjet, që u linda unë, pas 3 vjetëve
Aratisa Xhaxhaj 13 vjetë. E marë. Varda, baba jemi thoshe e muartë, vëlla im nuk kishte fajtë, shkote e muartë. Se ka qenë partizan, në Xhaxhaj jemi kishte qenë partizan. Në Itali ka qenë oficer, punonte për Shqiprinë. Në vitet e Zogut. Në vitet të kaluar, s'isha lindur. Betimin në Itali, ardhë u kthe këtu. Edhe u kthe këtu, Xhaxhaj jemi. Varda, më arrestuan e baban. Baba jem që Në çfarë viti e kanë arrestuar babain? 81-shin. 81-shin Qershor. Qershor 81-shin. 70 vjet baba jem. Isha 3 vjeç. Kur kam qenë 3 vjeç unë, kemi ikur në internim neve. Na kanë hequr, pastaj na internuan, si u Aratis Xhaxhaj na internuan. Gjysh ne futën në burg, edhe një Xhaxha futën në burg, edhe një Xhaxha tjetër, 3. Kurse babin e internuan. Mirë po, e internuan babin, po maman jo. Unë kam lindur në 61-shin, komunizmi ishte instaluar rreth 20 vjet në vendin tonë, por kishte filluar 25 vjet përpara se të linja unë. Ushtrinë e kam bërë në forcat e policisë. Në atë kohë nuk kishte kontingjent rrogtarësh dhe merrnin dhe një sasi të caktuar ushtar polic. Dhe e kam bërë 3 vjet në policinë e shtetit. Isha lindur edhe unë edhe vllai. Në cilin fshat ju internuan? Në Savër të Lushnjës. Si ishin kushtet aty? Mos më keq. Rimi në një kasolle të ndarë me 4 pjesë. Do me thënë, kishim një Xhaxha që kishim edhe ata në internim, a ju do martoshe, ne kemi ndarë me qarqaf, edhe ne flimin këtej, ata e kemi vënë me nusen këtej, Xhaxhan. Si kemi qenë atje, pastaj zanë, kur na internuan ne, baban e internuan vetëm baban, edhe muar maman në polici, i thamë që do ta lesh. Po, ato qenë varet ku do të caktonte komanda e policisë. Kishe shërbim në objekte, kishe shërbim patrulle në përqytet, kishte pasaj edhe shërbime të specifikuara, mund të shoqëronje një operativ, si që kam bërë unë për disa muaj rresht. Këto ishin shërbimet në policinë e shtetit për kontingjentin ushtar. Por shumica ishin të metat e komunizmit. It's an artificial trust, obviously, right? You can't really call it trust when people aren't given the adequate information to make the decision for themselves. They were lied to and so trusted him based on a facade. And I think that disillusionment maybe is hard to deal with, and some people have a hard time even speaking negatively of him, even after knowing the truth, because they have all these memories of thinking of him so fondly. It's like if a parent disappoints you later, you find out they're human, or maybe even worse, they've made some terrible mistakes. It's hard to give up the affection that you form for them because they've protected you, even if it was illusions, that they protected you from monsters under the bed, right? It's kind of sad to make that comparison, and I don't want to paint the entire Albanian population as stupid and ignorant, because there were actually a lot of dissidents, a lot of people who knew the government to be a farce. They knew all of this to be a lie, but they were jailed or killed, most likely killed. Or tortured, right. So it wasn't easy for anybody to go against this. Dhe në si vend komunist kishim marrëdhënie me Rusinë, edhe me këto vendet ish komuniste. Televizorin e parë faktik ose fizik e kemi parë në vitin 1970 në një komshi ose neighbor, si thonë anglisht. Ja kishin dërguar nga Amerika televizorin, po s'kishte stacion dhe ne e shikonin vetëm si. Pasaj më vonë, nga 72-73 filluan
stacionet, hynin stacionet e vendeve fqinj Jugosllavisë, Greqisë, Italisë, që mund shikoni. Pastaj jam i sigurt kur ka filluar radio televizioni shqiptar, nuk jam i sigurt në ç'vit vit, po vite 73-74. Nuk guxonte njeri përse më të shfaqte mendimin lirisht, ato konceptet që kishte, në botën perëndimore që ne quajmë, ishin të ndaluara. Po unë, si person, e desha dhe isha dhe antare partije, me testër, si që ishte atëre. Edhe nuk e di, qoftë konferenca, qoftë mbledhje, qoftë gjëra që benim, ishim shumë të kënaqur. Njeriu nuk mund të kishte komunikim me njeri tjetrin, nuk mund të shfaqte mendimin lirisht me njeri tjetrin, sepse kishin frikë. Të thash, në fillim nuk ishte radio televizion shqiptar dhe hynin kanalet e shteteve fqinj. Mbasi u krijua radio televizioni shqiptar, u bë propagandë partijake, politike, siç që sistemi atëre, dhe në qoftë se ti shikonje kanalet tuaja, dënoheshe për agitacion propagandë, kjo s'je masive se ashtu i binte ty në tër populli, po për njerëz të caktuar e kanë vojtur këtë dhunë. Because I didn't live during communism, all I remember is him having a very pleasant face, seeing his photo everywhere. In every household there was a photo of Enver Hoxha, or you encountered his face or his works or his name pretty much everywhere. And he had a very pleasant looking face. I remember thinking, what a nice looking guy. Like, I would trust him. You know, as a kid, if he was like my grandfather, I would trust him. This very sort of deep, like instinctively, I didn't respond to his face in a way that was, I didn't feel threatened by him. And people talked about him in mixed ways. It was hard to form opinions about him as an uneducated child. Most of what I know about him now is from academic literature, which tries to represent a very objective picture of him as an awful leader, which is in contrast to some people's opinions of him as someone who kept them safe, the sort of patriarch who kind of protected the country. Se ashtu ishte në çdo familje, ishte portreti i Enverit. Gjithë shikonin, pa përjashtim, kush ishte familje komuniste, si ishte familje komuniste, të gjithë e shikonin pa përjashtim dhe diskutonin në ambiente shoqërore, kur që me shok, me shoqe në për klasave, të thash, për njerëz të veçantë ky aspekt i goditi, kurse shumicën e popullit s'mund ta godiste se duhet të hynte tër populli në burg. Ajo tha, ku do vej burri, do vet edhe unë. Edhe ka ikur mamaja ime me 2 fëmijët edhe babit 4, kurse vllai i vogël ka lindur në internim. Edhe motra ka lindur pas shumë vitesh, pas 20 viteve time është lindur motra. Tere rinia ishte shumë e kalitur, shumë e edukuar. Por ne shikonim këto filmat western, na pëlqen edhe na ka ngelur në mendje, edhe pak më përpara një javë më përpara e kujtova me shokun tim. Ka qenë një film amerikan me cowboys. Hondo ka qenë personazhi kryesor, po se mbaj mend se si e kishte titullin filmi. Dhe shikonim çdo të premte, mblidheshim të tërë, fëmijët e moshës 10, 12, 13 vjeç, dhe shikonim me admirim. Pastaj këto kukullat na pëlqenin se atë mosh kishim. Pastaj kur u bëm teenager, që u ritëm, u bëm adoleshent, shikonim gjëra të tjera. Edhe gjëra të ndaluara për sistemin, filma seksi, filma dashurie,
Ishte tabu që të shikonin një vajzë të zhveshur ose të putheshe një aktor me aktore. Ishte gjë që e pranonte mosha në atë kohë, si çdo i ri. Mirë po ishte një e vërtet shumica e popullit e deshin. Edhe kur vdiq Enver Hoxha, edhe fëmijët e djepit qanin. Kështu buk i ipnin me mamaja vinte shpinte ujë, ju shpinte punëtorëve atje ku. Buka ishte me racion? Me racion, buk pe misri, me racion bukën. Kemi ndenjur 5 vjet në internet. Ishit kështu keq ushqyere, domethënë nuk... Shumë. Vinte ditë e verës. Ishit besimtar? Po besimtar, ishim xhallin kemi, vjeri jemi shoxhë. Xhaxha i burrit em Hoxh ishte. Po nuk i kryenit në fshehtësi? Jo, kishin frikë se ishin të goditur neve. E kishin frikë. I zjemi fëmijëve ka dhënë një vezë, vinte një spion i thosh, "Ju zjenë vezë sot ju, ju zjenë këtë?" Ne i thashim mos i tregoni. Me frikë kemi rojt, robirin anës. Kështu është puna. Propaganda ishte që shturesh rinia. Nuk imagjinojshin disko si që atëherë, mbrëmjet, partit, ishte tabu. Beshin ca mbrëmje matematike, tematike, edhe beshin mbrëmje rinore, ajo që e mënyre e argëtimit e rinis në atë kohë. Po për muzikë kështu? Muzikë të uaj, neve me qenë se influencoheshim nga greku, dëgjonim muzikën greke. Fsheura, zi kuptoj, dhe muzikën maqedonase e jugoslave. Kurse pjesa tjetër, Durrësi, Tirana, influencoheshin nga muzika italiane. Kjo ishte muzikë, po çdo gjë dëgjojsh e fshehur. Mua më pëlqente kjo, domethënë, vetëm kjo, ekonomia që ishte në çike dobët, po ishim shumë të qetë. Thelbi i çdo gjë ishte kjo. Ato që në vende më të zhvilluara, kishte më liri për rinin, për çdo njeri që e lirë. Çdo njeri kishte aktivitetin e tij personal, privat, dhe kishte zhvillim. Në krahasim me sistemin tonë, ne qemë shumë të prapambetur në këto aspekte. Dhe çdo i ri po ta shikonte që atje jetoshe më mirë, do ta kundërshtonte sistemin, do ngrieshe kundër, dhe kjo që arsyeja që propaganda mediatike bllokoheshe për mësyrë në Shqipëri. Kjo që e arsyeja e bazë. Kyçi kryesor ashtu që për rinin, që mos degenerosh rinin. Pastaj pas internimit erdhëm këtu. Këtu na rinin me roje në shtëpi. Po gjatë atyre viteve çfarë shkolle bëre? A rritë do të bëni të shkollë? 8 klas kam bërë. I bëre të plota ato? Vllai i dyti ka bërë 4 klas. 4 klas. Se s'na shpinë në shkollë, bilem njerë, se unë kam qenë me atletiken, këtu në Bilisht. Po. Edhe vinja me sportin, kështu. Atlete. Po. Mirë po, kur do vimin në Elbasan në Korçë, kam vajtur, më kanë shpenë në Korçë. Kur do ikni për në Elbasan, e ndruan emrin tim me një tjetër, si kur isha unë. Po në atë kohë, të gjithë e vlerësonin, se aq njëri kishim për matan kufirit Shqipërisë, kështu që ajo që e një lider që të tërë pranonin. Kush me irë, kush me pa irë, kush me dëshirë, kush ndryshe, dhe ne u përshtatëm atij sistemit, si gjithë 90% e popullsisë. Ndoshta 10% që janë më të guximshëm dhe kundërshtuan atë sistem. Të rinje me roje, natën një qike futeshin, kishim ca bute, unë i mbaj mend që jam e vogël, edhe ishin ca bute për druri, që i mban të gjyshit, ne kemi qenë mbamin argatë kur ishim më përpara, si shtregojnë në pleqtë, me argatë punomin. Mirë po, i mbamin këto, e kur ngrishim që të dhimin, bum bënte, rinin njerës, këta që janë 500 që i thonë, 1500 spionët, të sigurimit, rinin në për këto, kishim baktine, kur vimin të shtimin në Aruanin, gjërsa të vimin, e kemi vojtur në fakt. Sidomos babai tim ka vojtur sa më shumë, e mirë një natën. Po,
neve i quajmë të thjesht, po kishte mekanisma nga më të ndryshme. Shumë veta më da kenë shprehur, unë mund të jemi fundit e atyre që e shpreh. Për shembull, një njeri deshte të ishte i lirë. Deshte aratiseshe, mundësia që shumë e vogël, ta zem 10% nëse ti mendojnë të aratiseshe. 90% ishe o i vrarë, o i kapur dhe i futur në burg. Ajo 10% që tentovi për të aratisur, aratiseshe. Kalonte në shtete fqinj, pasaj reguloshe ku gjente të mirën e tia, por ama pasojat ishin për tërfisin që ngeleshe në Shqipëri. Buri im kishte djem xhaxhallarësh 2. Njërin e kishte infermier. Ajo bënte shumë pas këtyre komunistave. Kur ardhi puna e pushkatuan e more pushkatuan, as mama as nishan. Po çfarë motivi kishin, çfarë arsye? Agjentasën propagandë, këtë bëni, asnjë teatr, kjo ishte. Edhe pushkatuan pa asnjë gjyq, pa asnjë gjyq. Edhe teatri vdiq në burg, i vllai i tij. Sa ishte dënuar? 25 Gjermania, po, 25 ishte i dënuar. Edhe ai vdiq në burg. Ai dilte i lira i qeratiseshe. Edhe njëte në tia e gëzonte e bënte, s'ka demokracia ti ku shkonte. Kurse këtu ishte në një rreth e qeliku, që s'kishe nga të vinje. Aty ishte, një direktive partisë, baronte puna të të zbatonin tërë. Ata që flisin do një fjallë kontra, spionazhi ishte shumë i prapur, njerë e mërë të vesh, në dekën e breqme në sigurim që i theshin. Internoheshe para njërë familja, me fëmi, me grua, me të gjithë. Pasaj fillon të rrethi me i largët, prindër, xhaxhallar, teze, që kishte. Dhe brezi i tretë që largonte një qiku shurin të parë, vërtet nuk mund të internoheshin, por ishin në survejim të sigurimit të shtetit, mos kishe ndonjë kontakt me personin që aratisur, dhe ata nuk internoheshin, por persekutoheshin në vendet e punës, nuk zinin me vendet e pune të mira, dhe e vuan një të rritën. Baba më deshin që të beshe, kështu të beshe spiun. Baba i s'ka pranuar. S'ka pranuar. Kurse Xhaxhan e ka nëndzirë njërë këtu në mes të, si që benin a e fletru fera, qarë s'benin a ere. Edhe vllai tim ish i voglë, e tha po e ka thënë këtë lavë Xhaxha, tha unë e bejasha, se s'kishe qërë të benje. Ajo spranovi edhe... Ko të thjeshta, do më thënë, ekonomia ishte pak e dobët, po sa për qetësi, ishim, nuk e di, edhe fëmirin këshu ishim të qetës, kishim rumujra. E i thosha burit në ardhi radha neve. Jetonit me frikë? Me frikë, po në ardhi radha. Dilte vinte operativi me makinët, këta dilte me djallën kjo jashën, dilin e thrisnja, hajdo, qarë më do me grua, thësh. Pa që ju shëkojnë, po letë në shëkojnë, thësh, me e ka bërë plan, thësh, 3 muaj për para, thësh. Këdo marrë e këtë mos marrë, po të në marrë, letë në marrë, në s'kemi bërë jetësh. Dhe më thënë, kishur frika dhe palë që në kishur. Çfarë ishte sigurimi me një fjallë? Sigurimi e si dhe gajtë brendshme. FBI. FBI. Këtu s'ka pasur FBI, po një loj si FBI. Ekuivalentin dhe shte. Ajo është, FBI. Edhe ata ishën të ndarën drejtorira në djallën ka tragikiste, sa deshe se kush drejtori njeri me shemekimi, teatri me video, teatri me shemekto, teatri me politikën e me të gjitha në rrë. A i sistem ti... Mira e, në të sistem qka e që? Kishte... Po me qenë se jetoni këtu afër kufirit të përgjithshëm, ju shkonte ndonjë nërmend që të shikoni një jetë më të mirë? Jo, asnjëherë. Fëmija tem nuk hynin brenda klonit, si futte, se ish me klon këtu. Nuk kanë fut në brenda djemë të tem edhe burrën tem, nuk e fut në brenda klonit. Unë hynja, si grua. Kurse këta, e më thoshte djali, se ata e futën e ne s'na futën. E jo, po më mirë e këte i thoshte, qka që të shëndesa, do më thë nuk e fut mi panik në fëmive. Se vjera ime e kishte të aratisur djalën, po nuk i thoshte që, ce menen në thonë kulakën, shokët do më thë. Ba, po që kulakë bëri nënës, ku e kemi një Xhaxhan, po e xhaxhallar këtu i kishin thoshte, nëna, vjera. Këtu i kishin xhaxhallar, nuk e marrë vesh fëmija, 20 vjetë ajo nuk e pa të birë me sy.
Pas 20 viteve që u bë demokracia, shkovi një vit e gjysmë në Turqi, te i piri. Communism ended around 90-91 and I was born in 88, so I got to live through the very last years of communism, but what I remember is actually the transitional period. Pastaj si kalovi ca, babai ishte shumë punëtor. Nuk e mbani, do me thënë këta njerëzit e të bilishtit e përkranin. E vinin se ka kaluar njerë depresion, babai. E mbani shuroje, me qetë vinte, me rabë këshu punonte. Unë fëmirin e kam kaluar shumë mirë, me shoqëri, luani me lojdra të ndryshme. Edhe ishte një gjë e mirë se letrinje deri natën vonë nuk kishte trazira dhe me rak, për shembull, që o babo, do dalë, mos më dalë në një të më ngacmoj ose të më... Kjo, nuk e di unë, atëherë qetësia ishte shumë e mirë, s'kishte. I remember that my grandparents watched TV a lot, and there weren't many channels. It was just 4 or 5 channels, and they watched the news a lot. They were really concerned with politics, really concerned with what was happening with the government, and these were just random words to me, but this was in everybody's mind. Everybody talked politics. It was very, very important. And my grandfather also read the newspaper very attentively. I remember that he wouldn't just peruse the newspaper the way we do now. He would underline in pencil all of the sentences and like take margin notes. So, you know, I think he was rare in that way. But anyway, people were very concerned with politics and the news. Jeta ishte e sigurt vetëm që ishte ekonomia pak e dobët. Ishin rroga të vogla. Po ishte një gjë e mirë se edhe kur mbaronja universitetin, të gjendesh e vendi punës me njerë. Kur mbaronja shkollën. S'kishte kështu që të rinje pa punë ose... Rrogat vërtet ishin të vogla, po edhe çmimet ishin shumë të arsyeshme, shumë të mira. Neve jetonim atëre. Kur thonë që e deshin Verozhën edhe duket e vërtetë edhe e deshin Verozhën. Po ajo dëshira, si thua për Verozhën, apo ndjesia apo gjëra ishin gjëra të ai sistem punovi aq fort me një pjesë njerëzish sa njerëzit në botërimin e tyre dhe brenda në veten e tyre krijuan domethënë një ndjesi. Sepse kur erdhi Partia Komuniste mbas 44-s, baba tim ka qenë pjesë e asaj partie, ka qenë dhe pjesë aty kështu, ata nuk dinin se ç'do ndodhte në Shqipëri. Domethënë Shqipëria dini që ushtirua, po se ç'do ndodhte në Shqipëri asnjëri nuk e dinte. Dhe të gjitha po ta marrësh me që nga fitimi i pavarësisë ose shlirimi i Shqipërisë. Dhe mëtej rrjedhjet kanë ndodhur në dimensione të tilla që janë nga një dëshirë ose një ndjesi globale, si thoshte këtij vendi, kaluan u ngushtuan dhe kaluan në ndjesira personale dhe partjake të individit, që ata njerëz që luftuan, që e mendonin se po luftojnë për Shqipërinë dhe mendonin se ata do ta shlirojnë këtë, ata pastaj filluan të eliminonin të gjithë, se në kohën deri në 44 kishte edhe këtu kishte anekse. Ishin pjesë e Partisë Komuniste që mendonin ndryshe. Mirë, po ata që ndjen veten fort, njëkohësisht të përkrahur edhe nga tuajt, se edhe sot në Shqipëri kanë ndikimet tuaja, që ne edhe duam që e pranojmë që të kemi. Edhe atëre ka pas ndikimet tuaja. Dhe ata ndikonin nëpërmjet agitacionit dhe propagandës të ata njerëz që të bënin të shprehin mendimet e tyre. Mirë, po si të thuash, po ta kapish me emra, e Verozha doli me i zot, i përkrahur dhe nga tjerët, e standardizuar. I gjeti mënyra për të eliminuar këta njerëz, si Kocizot dhe Merdishnisë. Ka qenë disa nga këta që kanë qenë vërtet demokrat, ka patur shumë intelektualë të tjerë, që shprehen dëshirën. Vetëm prindrit e mi punonin, ne ishim 4 fëmijë dhe 2 prindrit e babait pa pensione. Jetonim. S'kishim shumë komoditete, kështu gjëra, lukse, po ushqimi ishte i rregullë, me thënë, nuk na mungonte në gjë. Babai im punonte
bukë pjekës, kurse nena ishte në tezgjaiste, qilimat. Everybody had a job. My parents worked every day, so my grandparents raised me, and that was pretty much the case with everybody else. They didn't have really fancy jobs. I mean, it was respectable to just be a school teacher, or school teachers were respected the same way that every other profession was respected. But most people worked in factories, did random labor. My parents worked in a factory, that's where they met. Beshin festa, beshin dasma, beshin vdekje, neve nuk merrmi pjesë asikun. Sepse ishit Se ishim të persekutuar. Po. Vdiq baba jem të Burgut, e suall më këtu, 5 vete e varës. Këtë fëmijërinë e kam kaluar në fshat. Atje kam lindur në fshat. Edhe fshat, ta them emrin e fshatit. Quhej Bradvic. Atje ishin prindrit e babait dhe unë fëmijërinë e kam kaluar atje. Kur mbusha moshën e shkollës, u ktheva në qytet në Korçë. Po unë për veten time ja u kam treguar dhe mbesave të mia këtë histori e vegjëlisë që kam kaluar në fshat me shqerat. Domethënë dilnim kështu në fshat, ishte një jetë shumë e bukur, një natyrë e qetë, klimë e mirë, luanim me shoqet. Edhe e vogëlisha po e ndihmonja gjyshen në punët e shtëpisë, domethënë. Vinin pastaj kur vilnim ato prodhimet. Qoftë perime, qoftë agrumet, këto grurrat. And my childhood was very simple. We didn't have a lot of things. So I know now in retrospect that we were very, very poor. But at the time, I was happy just having a lot of friends and a neighborhood and coming out here to play in this exact park, this gazebo, playing hide and seek. And we played with dirt and rocks, and we made dolls out of corn husks. We ate bread with sugar on top. Sugar and water, or when we wanted to get fancy, we ate bread with sugar and oil, and sometimes sprinkled some coffee on top, and it was like old school tiramisu. So I remember these things as nostalgically. I don't think that I had like a barren childhood, like a really sad, awful childhood. It was really, really beautiful and very, very simple. But I know that there were concerns because under sort of behind the scenes, everybody was sort of complaining about things, about the government. And then eventually, it was a while after, but in 97, when the pyramid scheme collapsed, that everything was mayhem. Edhe më ka pëlqyer se më merrte gjyshja me vete, me drapër, se drapër ishte një kështu që kornim grurin. Edhe më pëlqente shumë, u shëtisnim me shoqet, losnim me litar, me top. Pastaj dilnim kur beshin lajthit, luleshtrydhjet. Dilnim. Ishim një grup, ishim një 12-13 shoqe. Dhe mua, domethënë, nuk e di, po fëminia në fshat më ka pëlqyer jashtëzakonisht. Dhe nuk mund ta harroj kurrë. Ishim të gëzuar. Kudo që shkonim nuk na trazonte asnjëri as të lirshëm. Shumë. Ishin dhe vende piktoreske ande nga fshati, në për burimet, në për... Domethënë, ta them kështu, jetën fëminore, i kujtoj gjithmonë, e kam nostalgji ato vitet e vegjëlisë. Në fshat, isha shumë e lumtur, shumë e gëzuar. The way that I understand it is that after communism fell, the government tried to establish some sort of democracy, but there was no history of democracy in Albania, and the people won their seats. They stole the seats, or they bought the seats. And eventually, Sali Berisha came into power from the Democratic Party. And it was during his rule that, this was in the early 90s, mid to early 90s, it was during his rule that these random pyramid schemes, well, they weren't called pyramid schemes, they were called firma, so sort of just financial organizations that told everybody in the community, everybody in Albania, that you could invest money and then get triple return in a number of months. And if you
take a population that was always sort of poor and now struggling even more so because there wasn't the kind of fake stability that communism provided, they're going to want to see those returns. And they saw that the first wave of people that invested in these firms actually did get those returns. Po me televizion, do me thënë këtu, besoj se nuk ishi televizion. Televizor kishim në Shqipërinë shikon. Vetëm Shqipërinë. Nuk përdorin atë zhurmusin, atë kanaqet. Jo. Nuk asgjë s'përdorim, asgjë. Do me thënë nuk kishit asnjë informacion për kulturën e jashtme. Jo. E mbet më kafshë, kështu siç janë kafshët. Bua Kushdo që t'ishe, mund t'ishe komunist, mund t'ishe në rangjet më të larta të partisë, mund t'ishe i persekutuar në të gjitha aspektet e familjeve me shtresa të ndryshme, çdo njeri ishte i goditur. Ne jetoni mirë, nuk kam se dafshe, familja time, babaj ish partizan, me shkollë në Jugoslavi, por kanë qenë edhe njerëz të tjerë që kanë qenë shumë më lartë se babaj tim dhe Enver Hoxha i goditi sistemi. Si pëlqente për arsye nga më të ndryshmet dhe e godiste familjen dhe internante. Një rast i tillë ka ndodhur dhe me babain tim, i cili mbasi u lirua nga ushtria, punonte në kombinatin e trikotazhit, siç diskutonin midis njerëzish, intelektualës që qenë atje, njerëz me ngritje, me botë kuptim. Babaj tim që i aftë shumë nga ana për shkollën që kishte bërë, që i aftë shumë nga ana për gjeografinë dhe diskutonin për kufit, për gjëra të ndryshme. Dhe një person që diskutonte me baban, një nga ata që diskutonin bashkë, 10 veta sa që sigurimi i shtetit e arreston dhe për agitacion propagandë. Ai tentovi në fakt edhe të aratiseshe. Once people deposited all their money, then the officials that were involved, who are still not found, nobody knows who they are or where they live, they fled the country. Or they took all the money and the money just disappeared overnight. So overnight, everybody's money disappeared. And the firms that were involved had no answers for the population, either because they were, again, manipulated by whoever was organizing it, or because they really were also manipulated as part of this pyramid scheme. What we do know is that Sali Berisha was the person in charge at the time, and that it was his officials at the time that organized this. It's funny because Sali Berisha then got elected as Prime Minister of Albania later, and another case of bought votes. So that was chaotic because now it's just literally anarchy. The government collapsed. The arm depots opened up. I think the government expected a kind of revolt. And so I don't know if they wanted to just make it easier for people. I don't know what it was, but it coincided. Or the government just opened the arm depots up on purpose. And then everybody just had a weapon. And so I remember school closing down for a good number of months and, not having electricity and freaking out about food. Mua më qonin vagabond, më qonin me shfaqje tuaja. Të kam bërë flet rufe ndonjëherë? Po, flet rufe, karikaturë, çfarë kam bërë mua? Për natë pushet. Një natë po natë isha të zyrë të qillit unë. Për sjellje të keqe apo edhe për ndonjë për sjellje të keqe për ndikë mote valla. Unë më flokë të gjata, siç e ka atëherë, mbajnë pantallona çik të gjera. Se më bante babi, mamaja më banin gjyshi tërë komplet. Këta më banin çiksi, se isha si djalë i vetëm fjalë i pari si fëmijë djalë në fiste dhe më banin tërë. Dhe babaj tim duke bërë lidhjen si mund të vinte zinxhiri i persekutimit dhe arrestimit të njerëzve që ky person kishte kontakt. U trem se një javë më përpara i kishte dhënë informacion për kufit, pa ditur se ai person të kryente një akt të tillë dhe e thirrën në degë, i thanë në degën e brendshme siç përcaktoshe atëherë. E thirrën dhe i thanë ti ke patur një bisedë me këtë person për punën e kufive të Shqipërisë me Jugosllavinë, kush vjen mbas Jugosllavisë, kush vjen mbas Shqipërisë, Italisë, Deti e të tjera shtetet me radhë.
Dhe baba e pranoi, tha, unë bëra një bisedë të thjeshtë, po ama në vetë ishte një terror. Dhe që në atë moment ai kaloi në depresion nga mënyrat më të ndryshme, vjen më zgjon mua natën në mes të natës dhe më thot që sigurimi i shtetit më ndjek. I thash arsyeja kush është, i thash babait. Më tregovi komplet historinë. Po kur ndiqe këtë modën, domethënë çfarë ëndra kishe? Po unë ëndra kisha shumë, po si realizonja dot. Nuk se s'm ka vajtur mendja për të ratisur, drejt. Që ti iknja. Çfarë pune po ke kryer? Kooperativë. Në kooperativë. Kooperativë. Unë kam mbaruar 8 vjeçare me 8.7 më thënë. S'më vanë shkollë. Atë ditë që mbaroi shkollën kë? Atë ditë që mbaroi provën e fundit, më arrestuan gjyshni. S'dini pse t'i jepni zgjidhje se po tash do përfundonte tër familja e internuar, ndoshta ai në burg dhe ai ishte njeri i drejtë, po insistoi përsëri shumë i drejtë, shumë i pastër. Dhe vajtëm përsëri në degë me të vllajin, i cili kishte një funksion partie në një qytet tjetër Ersek, dhe vajtën e sqaruan problemin në fjalë që ki është implikuar në këto probleme për punën e personit që ishte arrestuar, është pjesë e atij grupazhi, ata e siguruan që ne sqaruam, ai është fri, është i lirë, s'ka problem. Ne deshim të dini vetëm çfarë kishte biseduar. Por ai e jetoi për shumë vjet këtë periudhë, këtë moment të vështirë të jetës së tij, edhe stresi që krijua ndoshta I shkurtoi edhe jetën. People started buying food in bulk, or you couldn't really find it. The prices went really high, people had no money. Illegal immigration outside of Albania increased tremendously. Human trafficking, drug trafficking. And I was young, so I don't remember really a lot of the fine-grained details, but I remember sort of the falling asleep to gunshots every night. So, my uncle getting shot by a stray bullet, playing with the husks of bullets with my friends, collecting them and using them as currency when we played shop. And then not going to school for a while, not having electricity for a while, stuff like that. And it was scary. I think my parents did a good job of still protecting me and keeping me relatively unfazed. A ditë që mbaroi provimin. Provimin në kjo shkollë, e kam mbaruar provimin, më arrestuan gjyshni. Po dha më desha të vjen në shkollë të mesme në program. E mesme bujqësore gjyshe, nuk më dhan kaq. Nuk të lejuan, po. Edhe unë kam qenë çik qetin në kuptimin e moshës. Kur më thoshin ma kulak, kur më thoshin e ke sabotus, kur më thoshin i ke sytë nga greku, unë nuk dinja gjë. Kur ardhe koha që unë u rita, nuk keme, e dinja që t'i iknja, po t'i iknja unë, edhe këto dy familje që mbetën këtu të shishuar. Në kohën e atija do t'ishin tërë të varfër, të merrni një rogë, sa të ronin, po buk me shëllirë, me shërbet, me mëfetash, e ditë tjera. Si ishte një të gjë për të tërë, për shatarë, për punëtorët e ditë, general. Për intelektualët e për tërë. Po juve ishte të gëzuar në këtë kohë? Të gëzuar, po të qfaqur këshu në publike me thejtash, ishte falso çdo gjë ka. Se babi u vdiq, 87-ën. Kisha vëllanë, kisha motrën, kisha nenën, kisha xhaxhallar, që ishin 2 xhaxhallar këtu edhe daintë. E thash do t'i marrën këta të djeqen. Se ashtu ishte koha, reprezalje besh. Besh reprezalje që kjo ishte, unë isha thjesht me shkonin me kisht. I biri kulakut, i biri armikut, reaksionar, tëra këto ishin, tëra komplet. Po si ndiheshit juve kur ju skedoni në këtë lloj mënyre dhe nuk u kishte gjë me të beshe një mbrëmje rinia, kishte një dasmë në fshat, kishte një vdekje në gjë, ne nuk vimin dot. Edhe ne njerëzit tonë që kishim nuk vimin dot. Arsyeja që kjo që edhe ne ruheshim, edhe neve nuk ishim të dëshiruar për shembull në fshatar, po edhe ne njerëzit tonë të afërt që kishim, mundoshin t'i ruamin edhe ata.
Yeah, I think the fact that a lot of people here revere or have nostalgia for communist times is because they unfortunately don't have anything better to compare it to. Because the alternative to communism for, you know, any generation that is living was the period after, and the period after was just as bad economically, but it removed this veil of ignorance that communism provided, and it really, I mean, they just came out realizing that everything Enver Hoxha told them was a lie, and all the people he killed were because of some, you know, whatever high-level paranoia that he had as a person and as a leader. Kisha dajon në Bilisht, në Bilisht, ajo vinte që punonte zemtar, vinte këtu, e shikoja nënën, shikoshin pe largu njëri teatrit. Vilim shpiqani. Kjo i qatë dhe ajo qatë dhe nuk ta koshin dot. I vdiq e jama edhe i vllaj nuk ardhi alba të shkonte. Se ishin tëra ata. Do me thënë undat për së gjalli nga së gjalli. Së gjalli. Shqyqër ardhi demokracia pasaj, 91 që ka bërë dasmën, i kam mbledhur 320 veta këtu. Për shembull, Shqipëria, sa ju kërkonte informacion për punën e tij, Shqipëria kufizohet e baba i shpjegonte që në këtë lartësi kjo pjesë është pjesë që kufizohet kufiri me Ersekën, kurse me Erseka me Greqinë. Kjo pjesë këtu për shembull prej Spa kufizohet me Jugosllavinë. Jepte të dhënë, po ajo e pyeste po mbas Jugosllavisë cili shtet vjen, si është mundësia, me qenë se baba e ki studiuar në Jugoslavi, si është mundësia mbas Jugoslavisë cili shtet tjetër vjen, kërkonte ajo kërkonte ndoshta me një qëllim, nuk e paragjykojmë, se ajo ndoshta e deshte për informacioni kulturor, intelektual, por mori tjetër drejtim një bisedë shoqërore me shokës edhe përfundoi kështu. Ajo se mbaj mend u dënuar rreth 8 vjet personi. Po babaj tim e vojti sigurisht edhe ajo në burg. Që një ditë do shembesh e sistemi komunist. As në prista qypi fa. Shko tash, të themi një tjetër. Një djalë xhaxhaj tim, sa është për Ahmet tash. Në 85 kur vdiqë qof largu. Ajo iku në Bilisht. Do u martuan në Bilisht, do vinë në vend e shtëpi Bilisht. E vajtëm të prismin lëndën e mal për të bërë shtëpi. Është një vend aty e themi në Polska kur ikëm. Edhe i thashun, po si u bë kjo punë këtij qof largu tash tash. Ai më tha, në atë moshë isha unë e kuptova me vonesë, tha, ky sistem tha, zgjati shumë, tha. Nuk dhe zgjati kaq. E kishte marrë shkollën e mesme edhe ishte kishte djeni. I përgatitur. Ili e quajnë, me Fail Bode e quajnë atë. Mirë po, e pa momentin që po shkojnë kështu edhe më zori për qafe, tha. Ai tha, mos e mërzit, tha, se e xhaxhira mizi, thash. Shkollën aty ka bërë. Ma tha se ky fëmijë tha do thotë do një llaf edhe pastaj. Vimin atje ku ishim. Në theshin të pushtet mo, unë kam qenë, thash, mosha adolescencës. Po atje kam unë shapka të batanie të gjyshit, të xhaxhajt, të tërë, atje kam unë shapka të batanie të... Po ato 5 vjet që ndroi pushteti, domethënë që erdhi Ramizi ato 5 vjet, Ramizalia. Sa pati ndonjë ndryshim? Jo. Që më keq akoma. So there are other experiences they compare communism to is Albania after communism and immigration. And most of the immigration experiences they're not, I don't want to say legal migration, but it's not sort of people being welcomed into other states, right? It's refugees, it's people going as indentured workers. It's people leaving behind their families so they could go make some money in some country where they're going to get deported if they get found out. It's a really desperate kind of experience. And so the nostalgia, I think, is because of the ignorance that people had, and because the stability of everybody having a job, even though you had to wait in line 2 hours just to buy bread, right? And the safety that people felt, because the forms of punishment were very severe, so people weren't likely to deviate from that. But that came along with deep censorship. They couldn't listen to music, or they couldn't read literature from other countries. They couldn't even read native literature or listen to native music that went against the regime in any way.
So, I mean, it's they take whatever little nuggets of safety and security that they felt during that time and are nostalgic about them because they can't find those anymore. Edhe kur u bëra me që vishe shamie e pionierit në 25 prill, në klasën 4 vishe shamie e pionierit. Festa kufie. Festa kufie. Ishte ajo shamia e kuqe që vendosej në qafë. Shamie e pionierit. Mua nuk më mund shami pionieri. Nuk më morë të më vini shami pionieri. Edhe kur u ndan tesat e rinisë, që besh antar i rinisë, mua nuk më ndan tesat. It's hard to see what's happened here as progress in a genuine way. So no one, I certainly am not saying that communism was good, but I'm also not dismissing people when they say that things were better then, because there's something in their experience and in that narrative that speaks to not the stagnation of progress, but the variety of political traumas that this country has experienced and continues to experience. Çfarë ndryshimi pozitiv kishit në momentin që ndroi sistemi, domethënë që erdhi demokracia, pas lëvizjeve të para studentore? Si të them tash, kjo që atëherë për neve që unë kam qenë i pari. Bile po dosh të thotë që unë kam qenë i pari. I pari kam qenë unë kam qenë në blusin kur e zuam atë qof largun. Shoferi i partisë. Atë qof largun që e zuam atje në plasë. Shoferi i partisë. Në plasë që i busa kooperativa e atij qof largut ishte me emrin. Unë kam qenë atje që kemi qenë me kavo busin. Plus edhe në Korçë kemi qenë, plus edhe në Tiranë që vajt me të tëra. Unë kam qenë i pari nga tëra. Të paktën ndjeva një gjë që u bashkova me njerëzit. Që u afrua me njerëzit. Kjo ishte fitoria më e madhe. Fitoria më e madhe që kjo që për mua. Nuk ka më gjë të keqe të ndahesh motra me vëllame. Të ndahet nipi pe dajos, ndahet nipi pe xhaxhajt. Nuk ishte gjë më të keqe. Atëherë, nëse njësh kur bëra dasmë që martova, kam mbledhur 360 veta tunë ish kinemaja në fshat, që nuk i nxinte kinemaja. E kam ndetur, kam nisur dasmë më orën 9 të darkës, e kam mbaruar më orën 9 të mëngjesit. Sa për frikë, edhe sot e kësaj dite mbas 30 vjet që jemi demokraci, prapë dridhe për atë sisteme dhe për atë sigurimin e shtetit. Çmëri e kishe në momentet që ndroi sistemi pas 90-s, domethënë si u ndjeve ti kur u gëzova, çfarë do ndeja, u gëzova. Po arrinje ta besoje që nuk ekzistonte më komunizmi. Jo. Shiko dëgjoj. Kish ardhur një deputet nga babani shë? Gzima Gasra deputet. Gzima Gasra nga babani. Edhe u mblodh në sat leximit tërë. Ajo fliset për demokraci, ajo që komunist në fakt, po pastaj u marr vesh apo. Edhe isha djemtë, kisha atje, kisha marrë, kush kish marrë hekur, kush kish marrë dru, domethënë të rishin komunistave si flinte mendja që të bëshë demokracia. Ne vedeshim demokraci. Dolla unë. Edhe gjej një sekretar partie. Më thotë, po edhe ti thretë me. Thash, po si të më stresun, thash, i ma ke për baban heroi, thash, mo, si të më stresun, thash. Ik më të shikoj do, tash Qelbanik, ku muti Qelbanik, thash. Tash i ta shikoni, thash, nga kini dalë, thash. Rac mutra, thash. Na të sfilit, thash, mos u shpëtoftë, koka mos u shpëtoftë, thash. Edhe kjo lidhesh edhe me, pasaj për martesat, theshte atë s'mund ta marrë, unë se është i deklasuar. Xhaxhaj ose babai ati personi ose asaj është i aratisur, neve s'kemi se si ta marrim. Dhe kjo beri që populli theshin dhe për ta lësh kufirin hapur, nuk aratiset njerise, mendon pasojat e gjithë fisit. Jam martuar, kam bërë 21 vjet më 75-ën, 74. 21 vjet kam qenë kur jam martuar. Familja e burrit ishte po ashtu familja e burrit ishin komunistë. Kur më morën mua, nuk patët në patëm probleme, këtu në bashkia i thanë që ta lesh, mos e marrësh. Gjotëm, juve ishit më të keq të mirit e avu të shqelmi thash, jo neve thash. Jo juve thash, po ne të mirëve ne avu të shqelmi thash. Po ne vetët në aran, po tengëll t'i mbetme thash. Kemi bëvesh neve thash. Domethënë të gjitha ato kujtime nuk është se janë fshirë, po që tani besoj se janë i kam të tru të tëra, unë të trera. Djali kishte muhabet me oficer këtu të ishin të repartit. Mosha ime. Kishte muhabet. E si u arri demokracia dhe kishin vajtë në dyqant atje. Edhe unë rasi sa vajta, që ili. Vajta dyqani. E më thonë,
Ne, në gjbe, çfarë të bëj, thash, jemi të gëzuar, thash, të arrit demokracia, thash. Aman ja more shpirtin këtu edhe s'ma mori gjani shpirtin pa gëzuar këtyre racë mutrave, thash, se më kanë cvilitur. I biri atë që të them unë që i thash i sekretarit. Po të thame, si të thash o qenë, thash. Ti vinje e menja të delen temat i dëvatët, thash, se ishte pasurje e të tërve kooperativa. Edhe e therje, thash. Gjusmën e hanje, thash, gjusmën e futin të frigorifert. Edhe ajo të thoshte, thash, më operativi, situatë. Ti dilen situatë, ajo të kravat me gruan të ndë, thash. Jo, tha me gruan të po jo, po shembull e bera, thash. Oficeri djalite, shoku i djalite, doli, moj nene, po ti qenë ke fort. Po kaq këtë fort më di mua, thash. Hajde, sa e fort jam mund të më shosh ti, thash, po e vash, ja vash. Kështu kam rojtur unë, me këtë gojë. Feja në vitin 1966-67 u vendos me vendim qeverie që s'do kishte më fe religion në Shqipëri. Dhe 80% të kishave, xhamiave u prishën. U mbajtën vetëm 20% ato kisha që ishin mira vjeçare, që ishte kulturë kombëtare, se po të prisheshin dhe ato, pastaj s'do kishte identitet ky vend. Se është logjike, çdo gjë më përpara sheku më përpara është ndërtuar mbi identitet, po identiteti që në kishat, xhamit, religionet e një vendi, pavarësisht se komunizmi e hoqi si fe. Dhe unë i përjetova të dyja fazat. Unë nuk u pagëzova si që ishin regullat e religionit tim të fejs time, sepse ishte tashmë një vend komunist, dhe mbas kësaj mbaj mend i vogël vinin në përkisha me plakat, se zakonisht vetëm plakat vinin në atë periudhë, kishin frikë të vinin njerëzit normale dhe të rriturit, kurse plakat që qenë të moshuara merrin dhe fëmijët në përdor dhe i futin në përkisha. Pastaj në 66-67 filloi prishja masive e kishave dhe s'kishte më. Në qoftë se ti merresh përsëri me kishat ose me ditat fetare, ca i festonin në fshehtësi, përsëri një në agitacion propagandë, njësoj si që ishte agitacion propagandë për politikë. Themi një tjetër, ku hapëm mas 91 që hapë demokracia, i haruam këto gjëra. I haruam këto të parat. Se sistemi, thoshim, kush e ka bërë me dëshirë, kush e ka bërë me detyrim, ishte gjë, se s'akuzojnë do tjetër, në kuptimin e kësaj fjale që nuk i thoshë që do t'ja bërë me dëshirë, ne i dimi, pa ka shumë se i marrë me kartat, pa i kemë dhe në kaq. Ndodhi që ndodhi me neve, me pas këtë mos u menim me fisën tonë me. I haruam ato, i lam. Atëherë edhe ju u çliruat domethënë. U çliruam edhe atyre që na kishin bërë keq. Keq si bën dot. Nuk i bëm keq, se kemi atë traditë, nuk e kemi atë shpirt. I lat me janë të gjitha të tjera komplet. I tham vetëm kaq, mos u merrni me ne. Shose merreshin me neve prap. Mu mora edhe një herë me neve, po e pasi duall pastaj kuptime të tjera. Se ne ishim të pasur edhe. Tash jemi të lumtur, tash. Tash jemi okay. Të roj demokracia, e jo kaj sa erdi për më shumë të vi, për ne është më mirë. Unë jam e kënaqur me djemt, me çup, me të tërë, me vëllezërin, me nipra, me mbesa, jam okay. Të paktën e arrite edhe këtë periudhë. Arriva këtë e po të vdesve të tërë. Oreli, daj 2 minuta doj. E mora me shumë, andaj doj. Ja do dalë një, do dalë një. Po ti qese nëse brenda atje, po këshallë se këse ty. Ata të shkojmë shpinë të ashtë të anëzjerë, se shpinë këtu. Shpinë e vjetër tonë, tu jemi lindur, tu jemi rritur. Ata o laku. Me pusja? Jo pusja, jo prej shpinë të marrë. Do da që ati për bala, e ka edhe vitin ati të shënuar.
Këto kanë qenë shtëpitë për soj, nuk u gjenë do të shtëpi si këto. Po ta marrë të që shtëpi këtu, ja ke edhe plakën e të qesë. 1934 që në pas këtu. Me është ajo plaka? Është atje, e kështë. 1934. E ofron më? Ku thot? Ja, 1934. Ajo lartë fare, shumë? Ti çfarë kishe këtë? Unë, shtëpia e gjyshit, shtëpia e babit. Po. Kështu është. Këte ka qenë borit erë komplet. Këtu ishin kuzhinat poranë, këtu na fotën atëherë në kuzhinat në vetë. Këte ka qenë porta e madhe. Po prishëm se ikim tash edhe. Po ç'si dhe paranë? Po tash laku ardhi koha çfarë të bësh më para, po s'është tash. Ardhi koha çfarë të bësh më para. Të bësh këta, ato kurima, këto. Po muresi këto kuzhina. Çfarë? Ishim tërë si fis. Ishim tërë, ke parasysh vëzhani, ishim tërë si fis të mbledhur. Po i gjithë po e madhe. Ishim tërë si fis të mbledhur. Pit? Po, ja, ku e këtu. I morën, sa rindi, sa i vonë që ati, pjesë i vonë dyër pengjere, i morën internuanë, ja ku e në shpitë ramë. Ja ku e në shpitë, dilë të pëtesi, po ja, këto shpitë e dajo, të dajo vetë një ku e. Ja, ku janë, sa si shbejtën të qitë. Sa rindi i mbarojnë, i morën. Opa! Kujni ve, qa bëne? Ta arë këtu, e kam bjellë gjyshi këta arën, që është sot, e kam bjellë gjyshi, në kaq që gjithë, nëse arë, kam bjellë gjyshi. Gjyshi tënd? Po, gjyshi ime kam bjellë, këta arën. Aja mbetën si shenja, kaq. Po. Shumë. Kjo ka qenë kinemaja që qyshe që moti, ose edhe një, i thoshin kendi kuq, që si bibliotek që vini vetëm ata. Kurse poshta dhe, ishte kinema që më bëni filma, dhe një estradë, dhe një mbremi që bëni. Kjo ka qenë kinemaja. Edhe kjo është bërë në tokë tonë. Si është bërë? është bërë në tokë ajo. Po. Ardi puna. Ja edhe këto shti gjanë këtu. Edhe këta të burgosën në të nënuar tërë. Jam e mjembë rësolli. Që shpje që është. Me mjembë rësolli. Edhe këta i mori, burgosën internuan, ja si bërë. I burgosën internuan, ja si me të shpje. Ja si me të shpje. Tashi? Është të mirë. Është jam mirë. Hema? Bërë i drushko. Staza mi. Si shte më në? Ha? Po dara, ti ke patur të si partia? Si thua më bidhët? Edhe kjo si puna jonë nga qenë. Qa në e bëgjaje? Ato da poste da një shkodës tash, ato probleme ja. Qa thoshte? Pa jo. A ju thoshe, ja kështu ka punuar të beja me këta ka punuar me këta. Po neve që s'kishim ju më të bëjnë, cena burgosën internuan apo? Po thosh për nurin e progit. Po nurin e progit e si adresa pare. Për ata që punonin e. Ti jatë në këti burit që është po merdru. Në vërdat. A ju ka punuar në emigrim në Amerikan dhe ardi këtu. Edhe nuk e i linin të thoshe gjysë më lafi, që i operuar. Pra gje këtu dilte i thonë të ke folur, thoshe. Brenda i thoshin. Brenda i thoshin. Ja, i ati këti. A ju dhe vdiste thoshin do të... A ju ishe me një kemë kërë i thonë për atje, atë i thoshin më s'folin. Po të marën burë, po shtë bëjmë që na des rrugës. Po vdiste rrugës. Me të te, mire? Mirë. Djepë e kanarë. Po shkollë ka këtu? Ka, ja, shkolla t'i përbërës. U ishte po që ma të regove. Po është dhe në 8 vjeqare? 8 vjeqare. Shkollë 8 vjeqare. Ta të mesme në bëjnë obilisht. Dalla e mori e gënjenën o pingarët dhe kohë. Të thash, në qofë se kapeshe një person, ishte një të gjësia agitacion propagandë. Ishte me të njetat kushte, dënojshen me të njetat masa, me të njetat gjë, ishte yri në politike dhe feje. Në kohën e Enveris, atëre u prishën kishat, po nuk lejoshe të vijen për kisha, po që kjo gjë nuk u na pëlqeu. Ku kishte feja? Feja u ndalua në atë kohë. Ku kishte feja? Një aspekt tjetër që të regon
diktaturën më të egër këtu në Shqipëri, ishte edhe vendimi I partisë me në krye Enver Hoxhën për luftën kundër fesë. Në vitin 1967, me urdhë të partisë, u mbyllën tërë kishat edhe xhamit. Edhe ata besimtarët, do më thënë, qoftë katolikë, qoftë ortodokës, qoftë muslimanë, ata një pjesë e mirë, sidomos katolikët që kryesisht ishin në veri të Shqipërisë, në Shkodër, në Lezhë, u dënuan rreptësisht nga regjimi. Edhe u mbyllën kishat, xhamit, edhe bile një pjesë u prishën, edhe për shembull po të marrim këtu, edhe këtu në Voskopoj që është vendi kishave. Ka qenë vend një qytetëri mesjetare, që ka patur 24 kisha, një pjesë e tyre u shkatruan gjatë regjimit komunist. Diqe me Hoxha, gjithë populli shabi, edhe ata që drejtojnë sot këtë vend, kanë qarë, ndoshta më shumë se kushdo tjetër. Ajo kishte një influencë të tillë, ishte krijuar propaganda aq e fortë sa me irë e me pa irë, gjithë populli shabi. Kështu që prandaja jam I zgënjur që ata që drejtohuan për gjatë këtyre 30 viteve, ata që kanë qenë Benjaminit e Enver Hoxhës, kanë qenë bijtë e shokëve të ngushtë e Enver Hoxhës, doktorët e Enver Hoxhës, etrit e Enver Hoxhës, dhe sot ata drejtojnë vendin, kështu që prandaj jemi në një demokraci neokomuniste. Prandaj më vjen keq që e them, e kanë thënë të tërë dhe populli është, kjo është revolta më e madhe. Ne bisedojmë në popull, bisedojmë me njerëz të zakonshëm dhe të gjithë janë të revoltuar në vetvete. Por ky që fati I Shqipërisë deri tani, shpresojmë të dalin lider më të mirë në të ardhmen. Babai ka vojtur. Edhe ne kemi ndjerë se fëmijë ishim, po babai ka vojtur shumë. E ja vetëm kjo ishte një gjë që, për shembull, flisnje një fjalë kundra asaj, pushkatimet mos ishin këto, që mos vriteshin njerëz. Benin fajlet I dënonin, po jo deri në vrasje se u vran shumë të rinj për një fjalë goje, domethënë. Po shkolla ishte e mirë, për në këtë aspekt nuk duhet ta hedhim poshtë atë sistem. Ishte, siç e themi neve Korçarit, ishte shkollë e fortë, shkolla shqiptare që e fortë. Studionim midis lendëve shoqërore, ishte edhe lenda partijake e futur. Çdo tekst ndërtohej mbi bazë partije. Trajtohej historia, trajtohej gjua, letërsia, po çdo gjë I dedikohej partisë, shtetit, udhëheqësit, po megjithatë prapë lendë shoqërore, gjeografia, historia, trajtohej historia e Europës, kurse historia e Shqipërisë trajtohej gjithnjë mbi baza partijake. Po matematika, gjeografia, thash dhe njerë, të tëra ishin shumë lendë të forta, nxënësit dilnin shumë të aftë, pastaj kur vazhdonin në inxhinjeri, mjekësi, Shqipëria nxori njerëz të aftë, kuadro të aftë që edhe sot e kësaj dite kanë emër dhe vlera për Shqipërinë. Sot e kësaj dite, në bazë të atyre inxhinjerëve, kjo Shqipëri ka elektricitet, ka ekurudhat për fat të keq nuk vazhduan, dhe ka vizion në bazë të atyre shkencëtarëve të asaj periudhe. Po në momentet e para, në vitet 90 që patën lëvizjet e para, çfarë ndjeti domethënë? E po ishin si të çliruar këta pleqt, edhe neve. S'kishe unë, ne jetomi në një plevicë. E prishëm plevicën pasaj, kemi blerë një shtëpi me 2 dhoma, po ato shtëpit I kishim me gurë, edhe si për të vënë në dhe. Në dhe të pasaj kishim vënë mindere me kashtë, me ashtu flimin e. Unë kisha, po unë kam një
nuk mund ta quaj persekutim direkt, por edhe indirekt mund të jetë i tillë. Më ka ndodhur brenda familjes, unë mbarova klasën e 8 dhe duhet të vinja në gjimnaz. Motra ime mbarovi gjimnazin dhe duhet të vinte në universitet. Unë kisha ëndrat e mia, jo të diktuara, po të frymëzuara nga babaj, që të besha oficer. Motra mbarovi shkollën e mesme për farmaciste dhe ishte nxënëse e shkëlqyer dhe do vinte për farmaciste në Tiranë, shkollë të lartë në universitet. Në atë moment nuk jepnin 2 bursa në një vit për një familje. Tashi, vetëm kjo nuk ishte gjë e mirë që, për shembull, njëri vlla deshte arratiseshe në një shtet tjetër. Tashi, pse të dënoheshin, të internoheshin pjesëtarët e familjes të vllajt? Hoqën shumë kusura ata në për internime, në për skerka që s'kishte as, kur i thëmë, në vende shumë të humbura që internonin, pa kushte, pa. Kjo gjë nuk ishte me mirë. Sikur është absurde, sikur motra ime do më mbante mua dhe unë do mbanja motrën, se cili kishte jetën e tij në future, në të ardhmen do ecte se cilin jetën e tij. Dhe e thirrën baban në komitet ekzekutiv dhe i thanë që Vasil, nga këto 2 bursa që të kanë dalë, një do marrësh, po babaj tim i tha, ky shkon në shkollë të mesme, nuk shkon në shkollë të lartë, po të qese shkonin të 2 në shkollë të lartë, po, e pranoj që do vinte njeri. Dhe ata i thanë që kjo shkolla për oficer automatikisht nga Skënderbek që kishte emri shkollë e mesme, automatikisht kalon në shkollë të bashkuar, kështu që ata e quanin edhe këtë shkollë të lartë automatikisht. Kështu që babaj tim më vënë një pozitë të tillë që s'jepte dot zgjidhje. Na merr mua dhe motrën e më thot tash i vendoseni vetë. Unë gjykova djalë, ndoshta e përballoj jetën më lehtë, duke gjykuar gjithnjë në mentalitetin shqiptar, dhe i thash motra, si që i theshim ne ka Byzylyk në dorë shkollën, Byzylyk Floriri, një ashtu, dhe vendosa që t'ikte motra në shkollë të lartë, dhe unë vazhdova pastaj shkollën mekanike. Këtu që kanë qenë në komunizm, që kanë bërë qef vetëm ata që ishin pjesëtarë të ushtrisë nacional qeverimtare, bloku e Enverit i thotë, edhe të tjerët, bloku që mund të themi asaj kohe, që kanë qenë ata që drejtonin e më thënë thash, po dhe gjithë të tjerë që vinin nga poshtë të terë. Në sa terë qenë? Kanë qenë të këshu, të persekutuar. Komunistët kanë qenë, pastaj beshin komunistët, kishte që beshin nga këta që beshin komunistët, po ashtu, stilindaj, një qike po të lëvisnin të drithnin, drang, kokën, pra ta s'kishte, sabotim në ekonomi, sabotim në këte, të gjitha. Dit ishe inxhinieri mi për sosur, apo kuadro që kishin baruar jashtë. Ata ishin në shinjestër ata, baroj puna që dilin jashtë, studionin, vinin, ata të dhe ndenjë sa 12 vit në... Fjerë, 10 vit, jo, do të them një larg familjes. Pse? Pse kishte, e theshte, ky ka një kleçk në biografi. Se jati që i dënuar si tregtar, edhe s'kishte treguar pasurinë, edhe u dënua jati, dhe fëmijët mbaruan shkollën, po i shpuri 10 vit në vendet më të vështira, larg familjes, larg shtëpisë. Pse i dëgjon zërin e Amerikës, brenda? Bërojt puna. Pse i dëgjon? E dëgjonin fuqë në podrum, atje e dëgjonin që bëhet jashtë e më the thashe të rëtimer të trak. I really don't blame some people for preferring that over the complete insecurity that came after communism.
Për atë që imagjinare, për ne që është realitet, ne dinim se do na sulmoni. Po bota po të mblidheshe brenda 24 minutave eliminonte Shqipërinë. Në atë kohë na dukshim se që më të fortë e botës. Yeah, that's a sad. The prospects don't seem great. It's actually, I love coming back here, especially in Korça, my hometown. But only because I don't live here and I don't have to be guided by this government and its rules and this job market and this economy. Everybody's just looking for a way out. They don't trust their own, it's hard for people here to trust their own systems, be it healthcare, be it education, especially education, and especially government, employment, right? So you have to side with whatever party your employer wants you to side with in order to be employed by them. So people just change political parties willy-nilly just because they need to get a job. It's just, there's some things going on that are really, they're too much to sort of wrap up into a short answer. But the future doesn't seem, and based on my conversations and observations with my relatives and friends here, it doesn't seem optimistic. E kam fjalën që luks nuk u kishim shumë. Për shembull tashi kanë fëmijë shumë rroba, atëherë ato pak rroba ja u lanë, ja u kurosnin. Mirë po ja mua kjo më pëlqente, qetësia. Sigurimi i shtetit është ekuivalente e FBI-t në Amerikë. Sigurimi i shtetit punonte grupet armiqësore. Për të goditur të gjithë njerëzit që ishin brenda popullit, që ishin kundër sistemit komunist, socialist komunist, që ishin kundër partisë dhe kundër udhëheqjes. Dhe punonte në format më të ndryshme, nga më të çuditshmet, besa sa kishte aq fuqi sa edhe ata që aratiseshin arrinte dhe i eliminonte jashtë kufive të Shqipërisë. Sigurimi i shtetit. Këtë bente kishte njerëz, sigurimi i shtetit tash ka ca edhe linja që duhet i marrim reale. Vërtet kishte linjën e saj çfarë punë duhet të bente, por shumë njerëz që drejtonin sigurimin e shtetit devijonin nga këto linja dhe i shfrytëzonin për interesa personale. Për shembull, të kisha inatun ty, ti sishe asgjë, të krijonte një diçka, si kur ti deshe ta bënje kundër shtetit, s'kishte njeri që ta kthente, dhe përfundonje në burg. Kishte diçka të tillë. Për shembull, kam patur raste që, për shembull, unë të kisha një grua të bukur, ajo ja vinte syrin, më krijonte mua diçka që të përulesha dhe shfrytëzonte edhe këtë aspekt miserabël. Even though every time I come back, I notice Albania having progressed somehow in some way. And I see some positive changes, but I also see the infiltration of capitalism in a country that has no resources, right? So you see side by side people receiving 100 euros a month as a wage and then going to a mall and seeing a dress for 50 euros. And going to a restaurant and seeing food, right, for the same prices that it would be in the US. So it's kind of, that mismatch is kind of characteristic to me of a country that has lost the best of its past and retained the worst of the present from outside. And it's, I would say that there's definite ways in which communism, the communist past, is at fault here for having caused this long period of isolation. And then now everything that's infiltrating Albania is just, it's capitalism and the worst parts of capitalism. And people have no jobs and it seems sad. Asnjë shans. Edhe nga torturat kanë qenë nga më të tmerrshmet, siç na kanë thënë, siç po i lexojmë, siç po dalin faktet tashi, kanë qenë nga më të tmerrshmet, po të përfundonje brenda mureve të policisë. Shumë. Është sistemi i tillë që të torturon. Diktatura është sistem diktatorial që i torturon njerëzit. Vini punonin atje në Kurudh dhe
me këngë, me vallë, jo se theshin që bo. Do me thënë, nuk shprenin lodhje dhe keqardhje, do me thënë, dhe në një siklet. Ata ishin të gëzuar të lumtur, kur punonin e kurudhë. Kjo ishte e veçanta e ati sistemi. Të tërë punonin, nuk rinte njeri pa punë. Por shumë tuaj kur vinin këtu për arsye të ndryshme, për montime makinerish ose aparaturash mjekësore, abiteshin me pagat që merrnin shqiptarët, ama abitesh edhe me punën që bënin shqiptarët. Dhe kishin një thënie, është thënie kapitale në tërë Shqipërinë që theshin, juve bëni sikur punoni, po dhe shteti bën sikur ju jep. Neve s'kemi vend lekë në fajtet. Luani buri njerë. Sa po pak, sa vuri me ajrën elda leka? 400.000 apo? 4 milion. Kishim filluar të bëmi këto shtëpitë, se këtu e kemi patur tokën, e ka patur baba i burit. E përfitojmë atë ligjin? E përfitovi tokën, e morëm neve... Baba Mall, shtëpinë e ka patur më parë këtu. Pastaj i ka tash i kanë e fshë sportit, kanë bërë shtëpi. E përfituam, e morëm këta në fillim e bëm dyqanë, pastaj këta të bashkisë na thanë që ngrijeni dhe shtëpi bëni. Edhe aeren mori, e po si e shitëm pallatin, se kishim pallat. E shitëm pallatin, morëm ato leka që të bëmi shtëpinë. Luani i futi ato, mori njëra, s'mori se di. Njerë mori. Pastaj nuk ishte se u zhgënjye shumë. Jo. Se kishet, ata që kishin para futni në fajde, neve s'kishim, ne ishim me krah. Jo. Dhe vendosën aty, pastaj ngelen. Spitalet ishin falas, atëre kish korrupsion të çuditshëm, jo se s'kish korrupsion, po atëre korrupsioni ishte për fshatarët, jo për qytetarët se s'kishin. Ishte sot është me lek korrupsioni në shëndetësi e në tërë sferat, atëre ishte me një thesme kështu me çantë me misra, me fasule, me prodhime bujqësore që kishim fshatarët, patate, gjëra të kësaj natyre. Armën e kishe me lej. Tani u lëshuan me armë. Vravi 8 vejta, do me thënë janë bërë shumë vrasje, pa as një shkak. Se kur hyri demokracia, u apën depo të armëve, u pajisën tër me armë. Në 97 nuk be kërdia, vraj, pa faj, hajde bam. Në për rrugë njërë, sa u vramë. Jo, kjo fotografinë e Roxës e manin të gjithë, tërë shpit. 99.99% të familjeve, edhe ata që e deshin dhe ata që se deshin, e mbanin. Ata që e deshin e admironin, e mbanin me dëshirë. Ajo që se deshte e mbante nga halli. Se një rastësi synte njeri, ose edhe një miku tent, më kupton. Një i afërmi tent, theshte, në filani, vinte për një ditëlindje, për një gëzim ose i dhërim, dhe nuk shikonte fotografinë e Roxës në shtëpi, ishte problem. Dil një unë në 12 të natës. Kish raste që Gjyshi Petraqi e zinte dhe gjumi, binja vetë, nuk të thesh njeri të tje vendit, tani ke frikë të dalësh. Yeah, I mean, some countries offer work visas. They're really hard to get, though. It's really, really difficult for people out of Balkan countries, especially ones that are not in the EU, and especially Albania and Kosovo, to get visas to European countries. I think it's gotten better now for Albania. People can get tourist visas much more easily. But when it comes to work visas, there's this fear from, all developed countries that if you let them in, they're never going to leave. Eve Roxa kishte mirat e tia, si çdo sistem, le ta thot kush të doj, dhe kapitalizmi, dhe komunizmi, dhe socializmi, kanë të mirat dhe të këqijat e saj. Ne sot po shikojmë të këqijat e kësaj demokracia, dhe duke menduar atë sistem themi ishim më mirë atëherë, brezi tonë. Se ju brezi tuaj, brezi ri nuk e ka njojtur dhe është rritur në këtë sistem dhe zdi se çka qenë ai sistem. Por duke parë që atje njerëzit ishin të barabartë për çdo gjë, shkonin të tërë në një vend, kënaqeshin në një vend, arsimoheshin edhe punëtorët, fëmijët e punëtorëve dhe të intelektualëve.
Dhe kjo ishte një nga përparësitë. Ai zhvilloi në radhë të parë që dhe me kryesorja që i eklipson të gjitha këto që foli babi, ishte që krijoi shtetin shqiptar. Shteti shqiptar ishte në rrezik. Ai e konsolidoi që edhe sot e kësaj dite ai shtet njihet si Shqipëri, se do ishte shpërber si shtet. Kjo është merita e veçante e atij, kështu që pasaj të tëra çka bërë të këqija, kjo i eklipson. Ai nuk ishte mezarar të linte armën në dorë, Enver. Armë kishin këta ushtarak dhe kishin me lej, edhe të dënonte ai, po të alinjë armën në shesh. E merrte fëmia ose armën të mbanje të kyçur në kasafort. Siç më ka thënë edhe nana, e babaj, edhe gjyshja. Se unë si arrivam në atë kohë, unë jam 65, në 59 ka ndodhur kjo. Në 59 që ora ti xhaxhaj, i mblodh edhe shtëpitë tona ajo ku janë atje, po ti shikosh, janë të 1139 shtëpi të ngritura atje. Atje u bën dhoma për oficerët, zyrë këshilli e dyqan. E nëna lancat ishin lënë babin edhe këta, i lanë kuzhinë, a shefi thoshim ne vetë. Kur vdiqen Vera Hoxha, nuk shikoj një njeri atë ditë, neve si ishim të reparti, me remement 3000 gra, e ndërprem punën, edhe ja futën kujes, do me thënë, edhe fëmijë e vogël qante. Ai gëzim ishte një gëzim artificial, si të thua. Edhe me frikë ishin detyruar, do me thënë, ta shfaqnin. Por në fakt nga ana psikologjike, nga ana e brendshme, ata ishin të pakënaqur. Por nuk mund ta shfaqnin këtë urrejtjen karshi sistemit. Se në qovë se, do me thënë, shfaqeshin lirisht mendimet e tyre, atëherë do të kishin pasoja shumë të rënda. Për rinin mendon taj, mbaron një universitetin të fuste në punë, në atë degi që kishe. My mom and dad, so in the 60s, the Beatles were really popular, and Albania was not allowed to listen to the Beatles. Albanians weren't. So rebellion for teenagers at the time was getting together in basements and listening to the Beatles, if they could find it, if they could get their hands on some of, right? Because singers here, not only were they only supposed to sing songs that were patriotic or in line with whatever the regime wanted, but you weren't even allowed to move across the stage because it was seen as provocative. So the Beatles, who revolutionized music, right, were seen as absolutely incoherent with whatever aesthetic trend Enver Hoxha wanted to impose here. But the youth knew that this was the cool thing to do, and so rebelling was literally just listening to the Beatles in a basement. Po ti krini atë që të ardhme do këta mbetëm pleqtë në Shqipëri. Në 85 diqaj. Pasaj në 90 filluan e rëzduan bustin, u shkatruan, filluan pastaj armët, sheshit, u be, kataklizmoja, u vranë të ratat të ri. Si e shikonit Sali Berishën në atë kohë? Shikonit si një shpëtimtar? Pe ashtu, gjene atë themi neve, Sali Berisha thresëm gjene. Gjitha, të dëgjoni një muzikë tuaj, vajtje teatri, muzikë greke, po ti muzikë greke, që shka muzikë greke, që do që të vi greku këtu? Teatri dëgjon të një italiane, ajo që është nga Durrësi për shembull, se i pëlqente muzika italiane. Po ti do të vit në Azer Italia, na pushtoi Italia si ishte prapë, atë kërkon ti, prandaj dëgjon muzikë italiane deri këtu. Që muzika është muzikë, e pëlqen veshi, do ta dëgjosh edhe pikë mbaroj. Ja këto gjëra ishin. U hapën ca firma piramidale, edhe të theshte ai që jep 10 me leon, se do marrësh një zejt. Edhe populli nga që ishte me roga të vogla, u zhgënjye, do me thënë, dhe pati besim në këtë qeveri, në demokracia, se e po me që do të fishojnë lekët, mirë po ndodhje kundërta, ato lekë nuk ja kthyen asnjëri, u imbajtën. Dhe kjo ishte një bile disa njerëz unë që kur nuk ja u dhan lekët, njeri bile shiti shtëpinë,
E shiti shtëpin i futi lekt atje se i tha që do marrësh 2 fishin. Edhe kur erdhi i shoqja nga puna e gjeti të varur. Kishte ca gjëra që thash. Atëherë nuk u kishte kështu. Pse tash gënjenin popullin ti theshin që mirë po aq popull pa Shentallek dhe pa ile sa thash i shitën shtëpit, i odhen lekët atje dhe lekët i morën ata, nuk i mori popull. Do me thënë, mungonte fjala e lirë që i themi. I was able to leave Albania because my dad won the green card lottery, which is very popular in Albania and in the Balkans in general. It's essentially applying for citizenship to the US. It's completely legal, but it's a very, very lengthy process. It's an expensive process. And it's a way of sort of the US selecting its immigrants. And it's self-selecting in that because the process is long and requires financial resources, people either have to borrow money or be relatively middle class, if such a thing exists here anyway. So my family had to sell their house in order to do this. But my dad won the green card lottery, and because he had 2 kids and a wife, they automatically qualified also for citizenship. And so we won the lottery in 1998, right after the pyramid scheme, and then in 1999 is when we moved to the US. So we had to find a sponsor, a person in the States who would sort of receive us and speak on behalf of us as solid people. And then we had to do, the embassy here was closed, I remember, so we had to go to Greece to do interviews at the American embassy. And lots of paperwork. And then eventually you end up in the States and you qualify for a green card, so you immediately get a social security number and a green card. That's all of us, my entire family. And then after 5 years of having a green card and living in the US, then you're eligible for citizenship. And that's when my mom and my dad applied for citizenship, and my brother and I automatically got that citizenship. So yeah, it was 2004 when I became a US citizen. So it was totally legal. I think there's rumors now of the green card lottery no longer existing. But this is one of the most reliable ways that people immigrated out of Albania. Sistemi ishte aq i fortë në propagandë dhe gjen nga mënyra nga më të ndryshmet për ta mbajtur të popull në atë këtim. Dhe njerëzit është ajo ideja që thua ti që ishin të kënaqur apo ishin të kënaqur. Një pjesë ishin të kënaqur, një pjesë ishin të pa kënaqur. Po kush ishte i kënaqur? Ai sistemi mbylli të gjitha shtegjet për të marrë informacion, që të merrja unë informacion se si jetojnë në Amerikë. Unë nuk kisha idenë se si jetojnë në Amerikë. And this, gave Albanians a pretty awful reputation in these countries, mostly because a lot of people immigrating were just regular folks who literally had no jobs. They couldn't find jobs. It was impossible at the time to have a job. So I remember my dad had to go as a refugee in Greece, and that was really scary. I was with my mom and my baby brother for a whole year, and he ended up getting really sick and having to return. Worse things happened to these 2 immigrant workers who crossed the border illegally, tried to do some work. A lot of them got caught, a lot of them went to prison, a lot of them got sick and died, had accidents. So it's pretty terrifying. Nobody wanted really to do this. You do this out of desperation. There was literally no way for people to survive here. And so the same thing happened in Italy. People would take these boats, these ferries across the Adriatic and go to Italy and find random work. But yeah, I mean, the main reason people left was because they couldn't live here. It was life or death. Inshallah bëhet më mirë për të rinjt, ore pa për ne kullot më kur I thonë atë llafit luadhe. Po të bëhet për të rinjt që të rojnë të mos vuajnë siç kemi vojtur ne. Get
Partia me popullin